Besoj që tani jemi live për një super live pak para se sa të lirë. Nga Gjermania doli deklarata e komandës forcave operacionale speciale të Shtetit Bashkuar, e cila operon për Europën dhe ka vendosur të ngrej në Shqipëri një shtab të bazës forcave operacionale speciale. Vendodhja e selis në Shqipëri do të siguroj, si pas deklaratës, një ndërve përshmëri më të madhe me aleatët tanë shqiptarë. Qasje të rëndësishme në qendrat e transportit në Ballkan dhe fleksibilitet më të madh logjistik. Shqipëria mbetet një aleat i fort në NATO, i Shtetet Bashkuara, dhe ato gëzojnë një marrëdhënie të fort me qeverinë dhe Ministrinë e Mbrojtjes së Shqipërisë, gjë që e bën vendosjen e një shtabi pararoj në këtë vend aleat një vendim të natyrshëm. Gjithashtu kjo vendodhje redukton një masë të madhe e kohën e udhëtimit dhe rrit fleksibilitetin e operacioneve speciale dhe forcave konvencionale në rajon. Kjo nuk ishte e mundur pa mbështetjen e NATO-s, qeverisë shqiptare, po nuk është kjo pjesa më e rëndësishme. Pjesa më e rëndësishme është që sot kemi marrë një lajm fantastik për cilin për i vërtetës kemi disa kohë që punojmë. Është shprehje e një besueshmërie shumë të lartë, shprehje një bashkëpunimi shumë të afërt dhe me këtë rast dua ta falenderoj publikisht diçka që se kam me fort qeftën drejtën kur e bëj, po kur duhet bërë, duhet bërë, sepse ambasadorët bëjnë detyrën e tyre dhe kjo mania e falënderimit të ambasadorëve është diçka nga e cila ne duhet ndahemi, por realisht ambasadorja Yuri Kim duhet falënderuar për lehtësimin e jashtëzakonshëm që i ka bërë këtij ndërveprimi, duke na mundësuar që të jemi në një komunikim nivelit më lartë prej një kohë rrethavisht tani të qëndrushme dhe pse jo edhe të gjatë. Shumë faleminderit për kaq, ishte kjo, por doja t'ja u thosha direkt këtu nga zyra, sepse po e prisnim me padurim daljen e këtij lajmi kaq të mirë. Edhe për ata që na qahen ku i kemi armët, ku i kemi helikopterët, ku i kemi aeroplanët, ku i kemi pushkët, ku i kemi nagantët, ku i kemi koburet, ku i kemi këto. Jemi i vetëm një antar në NATO, por jemi tani më një vend me shtabin bazë të komandës së forcave operacionale speciale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Europë.